Përshëndetje. Ju informojmë mbi situatën epidemiologjike në 24 orët e fundit. Janë kryer 1008 testime në 24 orët e fundit, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 152 qytetarë. Janë shëruar 194 qytetarë, duke çuar në 8536 numrin e të shëruarve në vend që pre fillimit të epidemisë. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki: 45 raste në Tiranë, 20 raste në Korçë, 9 në Shkodër, nga 8 raste në Vlorë, Pogradec, 7 në Kavaj, nga 6 raste në Fier, Berat, 5 në Durrës, 4 në Lushnje, nga 3 raste në Puk, Mirdit, Përmet, Skrapar, nga 2 raste në Lezhë, Tropoj, Mat, Gjirokastër, Divjak, Dibër, Kolonjë, nga 1 rast në Kruj, Kurbin, Devoll, Rogozhin, Ura Vajgurore, Malsi e Madhe, Bulqiz, Kuçov. Aktualisht në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 200 pacientë. 24 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre janë të intubuar. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, fatkeqësisht e kanë humbur betejën me COVID-19, një 56 vjeçar nga Tirana, një 63 vjeçar nga Bulqiza, një 67 vjeçar nga Klosi. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Ministria Shëndetësisë bën thirrje qytetarëve se në rast se dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 dhe keni shenja të sëmundjes, telefononi me njëherë në urgjencën kombëtare 127 dhe linjën e gjelbër falas 0800 20 20 për të lidhur me mjekun tuaj të familjes. Me njëherë sa po të shfaqen simptomat dhe shenjat e para, duhet të vetë izoloheni dhe të këshilloheni me mjekun e familjes. I bëjmë thirrje çdo qytetari për të mbajtur maskën kudo në ambjente të mbyllura dhe aty ku nuk është e mundur të ruhet distanca. Në këtë situatë të pazakon, detyra dhe përgjegjësia e secilit është të zbatojë rregullat e thjeshta duke mbrojtur veten dhe të tjerët.